Vetëm një lugë lëng limoni gjdo ditë për të ullur kolesterolin e lartë. Të pasura me vitamina C dhe antioksidant, agrumet forcojnë sistemin imunitar dhe mbrojnë lëkurën nga dëmtimet e jashme. Limoni në veçanti është një burim vitaminash dhe mineralesh të domozdoshme për njëriun. Sasia ma dhe kalqumit, magnezit dhe potasiumit ju mbajnë të hidratuar dhe shtojnë mineralet në trupin tuaj. Kto vitamina do t'jenë miku juaj mëj mirë gjatë periudhave të gripit, pasi forcojnë sistemin imunitar. E njëjta gjë vlen edhe për lëngun e limonit, i cili punon si një kur kundër shumë sëmundjeve. Një studim i fundit, të cilit i referohemi, Tregon se limoni është një ndihmës shumë i madh kundër kolesterolit të lartë. Limoni kundër kolesterolit. Ekspertët thonë se ka një lidhje domethënse mes disa kombinimeve, ka një lidhje domethënse mes disa kombinimeve të lëngut të limonit dhe yndyrës së tepërt në gjak. Një studim i publikuar së fundmi tregoni se pacientët që konsumuan një lugë lëng limoni në ditë dhe 20 gram hudhër patën për mirësim. Vitamina C dhe flavonoidet ndihmojnë në uljen e yndyrës në gjak. Kto janë dy nga mineralet kryesore tek fruti i limonit. Lëngu i limonit rezultoi edhe si një metod shumë e mirë në luftimin e sëmundjeve të kujtesës. Kombinimi edhe i hudhrës me lëngun e, e limonit rrit mundësinë e efektivitetit të kësaj kure. Vlera të tjera të kurës së limonit. Kolesteroli ulë do të thotë edhe zemër me shëndechme. Konsumimi lëngu të limonit është një mënyre sigur dhe naturale për të mbajtur zemrën dhe gjaku në vlera optimale. Në një spektër më të gjerë, ky fru do t'ju dhuroj një lëkur rëzëlitse duke ndihmuar në rikthimin e elasticitetit të saj. Një tjetër studim sugjeroj se pirja lëngu të limonit që qëruar me mjaltë për 4 dit mund të ndikoj në ullje e peshës trupore por si të konsumojmë lëngun e limonit. Edhe kjo është një pyetje që duhet e zauruar. Sigurisht, kjo varet nga preferenca tuaja, por ne ju sugjerojmë disa mënyra se si mund ta përdorni Në përdiqë mëri, ju mund të pini një gotë me ujë, bashkuar me një lukë lëngë limoni që herët në mëngjes, mund të shtoni edhe një lukë gjellë e mjalt në të, disa gjethe e në nëgjikë dhe pak gjindër. Një tjetër opcion është të shtoni limon të freskët tek gjdo salat, tek pjatat e mishit apo edhe tek mbëlsirat. Gjithashtu e këshillohet të përdorni gjithmon lëngë limoni të freskët që mund të merë një gjdo mineral në mënyrë naturalë.